4 protestuesit e rithemelimit dhe të partisë së Lirisë të arrestuar pas protestës që u zhvillua para bashkisë Tiranës mes ditën e së premtes janë liruar nga qelia. Gjykata e Tiranës vetëm pak minuta më parë caktoi masën detyrim paraqitje dhe ndalim i marrjes pjesë në vende publike ku ka grumbullime për 4 protestuesit. Konkretisht në masën detyrim paraqitje janë lënë Kevin Vidrica, Bernard Metaliaj, të dy 18 vjeç, Franc Kaloshi, 35 vjeç dhe Artan Muçmata, 53 vjeç. Këto janë dhe pamjet ku të 4 protestuesit ndodheshin disa minuta më parë në gjykatë në një seancë që nisi rreth orës 10, ku të pranishëm kanë qenë edhe mbështetës të rithemelimit, por edhe deputet të rithemelimit të cilët pra kanë qenë në seancën e sotme që është mbajtur pra në gjykatën e Tiranës.